Dy maçokët kushërin, njëri nga fshati, tjetri nga qyteti, shkëmbejnë për vojat e tyre jetësore. Fabula e Zopit jetësohet sot e nesër në orën 11 në Teatrin Metropol në Tiranë me regji të Joana Omerajt. Opera Balet Carmina Burana shfaqet edhe sot në orën 19 në skenën e Teatrit të Operas dhe Baletit. Salat kulturore pran komunës Parisit, Gent Hazizi, Bes Mustafaj, Renata Caci dhe Alinda Reci sjellin për publikun stand-up comedy bar. Për vogëlushët deri në moshën 9 vjeç, Teatri Eksperimental ban sot e nesër në orën 10:30 shfaqjen Bu Trim Pinguini Vogël me regji e koreografi të Semela Skënderasit. Vion deri në datë 19 në Teatrin Migjeni në Shkodër, festivali teatror për të rinj, të mbrëmje në orën 17, vjet në sken shfaqja e Djegur për së gjalli nga Nikolin Fërketa. Drama Dua Një Vend me autor Andreas Flurakis dhe regjitë Emma Andreas interpretohet sot e nesër në orën 19 në Teatrin Eksperimental në Arturbina. Teatri Metropol në Tiranë vion të shfaqë sot e nesër në orën 19 pjesën Gjysmjeta e Marie Curie nga Lauren Gunderson me regjitë Armela Demaj që interpreton në skenë me aktoren Ylka Mujo. Jorgaj Tushe vendos në skenën e teatrit Petro Marko në Vlorë komedin Natën e Mirë me Burrin Tim, shfaqja që trajton temën e divorcit vion sot e nesër në orën 19. Me rastin e ditës së Vespës, Juliana Pasha mban sot në orën 20 në Sheshin Skënderbej një koncert me muzik live.